që prodhon materiale plastike është përfshirë nga flakët në qytetin Elbasanit. Zjarri ka nisur fillimisht në një magazin marka plastike dhe është përhapur me shpejtësi, duke përfshirë të gjithë fabrikën. Menjëherë në vend ngjarje kanë mbërritur forca zjarrfikse, të cilët po punojnë për izolimin e flakëve, por për më shumë detaje lidhem tani me gazetarin ton Elbasan, Fatmir Popja. Fatmir, përshëndetje. Si është situata atje? Rreth orës 15 tonë në zonën industriale të Ishmit Alurtikut në Elbasan, në një fabrikë është shfaqur një vatër zjarri e cila ka marrë për masa të mëdha duke e përfshirë të gjithë atë. Burimi zyrtare bën me dije se nga flakët është përfshirë fabrika e prodhimeve plastike dhe zjarri fillimisht dyshohet se është shfaqur në magazinën ku ishin depozituar arkat plastike. Nga hetimi paraprak bëhet e ditur se shkak i rënjes së zjarrit ka qenë një shkëndijë elektrike, ndërsa punonjës janë shprehur se kanë dëgjuar një shpërthim të paneleve fotovoltaike me të cilat furnizohet me energji kjo fabrikë. Dëmet materiale kanë qenë të jashtëzakonshme, ndërkohë që shtëllunga me re të dendura tymi janë përhapur në të gjithë zonën industriale dhe në fshatrat e njësisë administrative përdashisht Elbasanit duke shkaktuar një katastrofë të vërtetë ekologjike. Fatmirësisht nga rënja e zjarrit nuk ka pasur të lënduar, ndërkohë që më njëherë sapo kanë konstatuar shpërthimin e vatrës së zjarrit, për të gjithë punonjësit e kësaj kompanie janë evakuar me shpejtësi. Ndërkohë për rreth një orë këtu në ish kombinatin metalurgjik, pikërisht në fabrikën e plastikës e cila u përfshin nga zjarri, punojnë forcat e shumta zjarrfikse dhe katër automjete të stacionit të zjarrfikseve të bashkisë Elbasanit. Paniku ka qenë jashtëzakonisht i madh pasi si pasojë shfaqjes së vatrës së zjarrit, flakët kanë përfshirë në të gjitha drejtimet në pak minuta të gjithë fabrikën duke shkrumbuar një pjesë të madhe të saj. Ky është zjarri më i madh i shfaqur në fabrikat që ndodhen në zonën industriale të Elbasanit gjatë këtij viti, ndërkohë që vitin e kaluar një tjetër vatër e fuqishme zjarri u shfaq në një nga pikat më të mëdha të grumbullimit të skrapit, një zjarr që zgjati të paktën 10 ditë për cilën punuan qindra forca policore dhe makina të zhrimit zjarrfikës. Ndërkohë ende nuk kanë përfunduar hetimet për të përcaktuar shkaqet dhe rënjes së këtij zjarri, si dhe për të llogaritur edhe dëmet, pasojat paraprake të cilit janë jashtëzakonisht të mëdha. Fatmir, faleminderit shumë për detajet dhe informacionet që përsollet drejt për së drejtje. Faleminderit për jush.